Sigurisht tash po bëhen përgatitjet e fundit në Prizren për të nisur edhe seanca solemne e Kuvendit të Kosovës që do të mbahet pra në kompleksin e lidhjes shqiptare të Prizrenit, po për të shënuar edhe aktivitetet të tjera atje. Ja kalojmë tani lidhjen Artonit, që siç e thash do e kemi drejt për drejt nga Prizreni për të na njohur më në detaje për këto aktivitete, por edhe për ta zhvilluar bisedën me mysafirin e tij. Arton, nëse po më dëgjon kësaj herë, ta kaloj fjalën më njëherë. Mirmëngjesi, përshëndetje një herë për ty e për mysafirin. Mirmëngjesi, përshëndetje, natyrisht unë dëgjoj, nuk e di nëse ju jeni duke më dëgjuar mirë për shkak të disa problemeve teknike, por shpresoj që kësaj radhe të jetë një lidhje suksesshme. Siç e dini, ekipi ynë ndodhet këtu që në orët e hershme të mëngjesit të ditës së sotme në ndjekje të aktiviteteve të 140 vjetorit, të shënimit të 140 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit, aktivitete të shumta, një agjendë ngjeshur ishte paraparë për të shënuar këtë ditë sot, por natyrisht që ngjarja e cila ka ndodhur dje, ngjarja e cila e ka tërnditur opinionin kosovar, që ishte vdekja e kryetarit të Federatës Futbollit Vokri, ka ndryshuar këtë agjendë, pasi që vendi sot me vendim të presidentit tha që është në ligjëzi dhe disa nga aktivitetet që ishin paraparë ditën e sotme janë anuluar. Në orën 9 është vënë gur themeli në hapësirat e kompleksit të lidhjes Prizrenit dhe ky gur themeli për kompozicionin e liderëve të qeverisë së lidhjes së Prizrenit. Aktivitetet të tjera do të ketë, tani do të bëhet seanca solemne, më pas edhe aktivitetet të tjera, por e gjithë kjo punë, gjithë kjo agjendë, gjithë ky organizim ka kaluar natyrisht në përgjegjësinë e mysafirit i cili është me mua këtu dhe me cilin do të flasim pikërisht për aktivitetet, për ditën e sotme dhe për atë se çfarë pritet të ndodhë. Mos na e zini asgjë për të madhe nga lëvizjet e pakontrolluara të njerëzve, gjithçka ende është duke u përgatitur për të filluar seanca dhe gjithçka mund të ndodhë në raste të tilla, natyrisht në paraqitje të drejtpërdrejta. Me mua është kryetari i Këshillit Organizativ të 3 instituteve të historisë të Prishtinës, Tiranës dhe Shkupit, profesor dr. Sabit Syla, me të cilin do të flasim pikërisht për këto organizim dhe për aktivitetet e sotme. Profesor, faleminderit për kohën. Faleminderit. U zhvillua një aktivitet, do të ketë edhe aktivitetet të tjera. Në fakt, çfarë pritet të ndodhë në kuadër të shënimit të 140 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit, do të jenë ngjarjet që do ta karakterizojnë këtë ditë? Në këtë ditë të para 140 vjetësh këtu në Prizren, përfaqësues të gjitha viseve shqiptare të zgjedhur kishin shprehur vendosmërinë e tyre për të luftuar për të drejtat e tyre si dhe vënë themelet e një organizimi politik ushtarak me premisa të një shteti. Në zhvillimin e historisë, në rrjedhat e viteve të shekujve, ka ngjarje të cilat në domethënien e tyre janë udhërrëfyese se në udhkryqet e mëdha të historisë. E padyshim, një nga ngjarjet më të rëndësishme e cila zëvend deri në histori është themelimi i lidhjes shqiptare të Prizrenit me një projekt themeltar të një shteti modern shqiptar, shkelqimit të cilit nuk do të shohet kurrë. Andaj, edhe ne sot, historianët e 3 instituteve të Prishtinës, Tiranës dhe Shkupit, përndër të këtij organizimi të konferencës, për hir të këtij organizimi organizojmë edhe një konferencë shkencore ndërkombëtare në të cilin janë të parapartë të marrin pjesë mbi 30 studiues të cilat me kontesta të ndryshme do të paraqesin zhvillimet e historisë të aspekteve të faktorit shqiptar të ndërlidhura me politikat ballkanike dhe ato ndërkombëtare. Është një konferencë që organizohet pra në bashkëpunim të 3 instituteve tona shkencore. Normalisht që mysafirët do të jenë jo vetëm nga Shkupi, nga Tirana, por edhe më larg, domethënë që do të marrin pjesë në trajtimet e tyre, me kontestat e tyre, përderisa ne kemi çfarë të themi dhe të shkruajmë për historinë shqiptare. E aq më tepër që studiues do të kemi edhe ndërkombëtar. Për faktin se koha e themelimit të lidhjes shqiptare koincidonte pikërisht në një kohë kur shtetet monarkike ballkanike fqinje kishin shfaqur haptasëri, synimet e tyre ekspansioniste ndaj territoreve shqiptare. Kështu është fakt
kryeministri grek në vitin 1844 kishte shpallur projektin e tij të quajtur Megali Idea. Pra që synonte pikërisht që të bëhej një shtet i madh helenik dhe në kuadër të këtij shteti të madh helenik do të përfshihej e gjithë Shqipëria poshtme deri në Shkumbin. Natyrisht profesor, lidhja shqiptare e Prizrenit 140 vjet më parë është ngjarja më e madhe e organizuar ose të themi aktiviteti më i madh i organizuar politike ushtarak për të unifikuar shqiptarët dhe liderët e shqiptarëve në atë kohë për të gjetur një zgjidhje për fatin e kombit tonë, por ajo që mund të thuhet sot çfarë ndrojnë fakt shqiptarët dhe çfarë pritet të nxjerrë nga konferenca shkencore dhe nga takimi i sotëm për unifikimin edhe më të madh, nëse nuk gaboj është përmendur mundësia që të ketë edhe një ide për unifikimin e të paktën teksteve të historisë Kosovës dhe Shqipërisë. E thamë që në fillim se lidhja shqiptare e Prizrenit është shëmbulltyrë, e cila nuk do të shuhet kurrë dhe përbënin nga projektet më themeltare të një krijimi të një shteti modern shqiptar. Por ne gjithmonë historianë dalim në kohën e veprimit që kanë qenë ngjarjet e kohës për të zbardhur ato, dhe çdo konferencë shkencore është pikërisht për të zbardhur risitë që kanë ndodhur në të kaluarin tek shqiptarët. Është e rëndësishme pra të theksojmë atë faktin atu më parë që po të njëjtin vit pra 1844 edhe ministri serb Garashanin kishte shpallur projektin e tij i cili quhej Naçartania, e cila synonte pra që ajo të bënte ndarjen që synonte që gjitha viset shqiptare në veri të Shkumbinit dhe Kosova të ishin pjesë e Serbisë. Pra, kjo është rëndësishme që në të njëjtin vit dy shtetet ballkanike synonin që toka shqiptare pikërisht i zaptonin dhe t'i ndalin mes tyre. Por është e rëndësishme në aspektin ndërkombëtar për dalë tek përgjigjja juaj se me 3 mars të vitit 1878 u mbajt në nënshkrimi i traktatit e paqes së Shenjtë Stefanit. Dhe nga kjo paqe traktatit e Shenjtë Stefanit Bullgarisë, Rumanisë, Malit zi ju njoh pavarësia, ndërkohë Bullgaria ishte përfituesja më e madhe ku 3 herë më tepër u rrit përfaqja e saj. Ndërkaq e tëra kjo bëhej me qëllimet ekspansioniste të ideologjisë panslaviste ruse, për faktin se ky traktat bëri një konfiguracion të ri gjeopolitik të kohës, e cila tregon qartë që politika ruse ka qenë një faktor i rëndësishëm i cili ka ndikuar në mos konsolidimin e faktorit shqiptar në rajon përgjithsisht. A ekziston ideja sot nga konferenca shkencore, nga takimet që do të kenë edhe deputetët e Kosovës dhe Shqipërisë dhe studiues të tjerë vendore ndërkombëtar, a ekziston mundësia që të unifikimin e Pikërisht këta kam thënë edhe më herët dhe nuk e di se çfarë do të arrihet nga ky takimi përbashkët ku të dy ministrive të arsimit dhe të drejtorëve të instituteve të historisë, por jam lojtar i asaj që duhet padyshim që sot e merret një vendim për unifikimin e teksteve të historisë Tiranë-Shkup, që konsideroj këtë si një domosdoshmëri e kohës. Madje ndoshta mund të jemi të vonuar paksa në këtë proces. A ka gjas ndodhur që nëse kemi parasysh rrethanat e përgjithshme edhe historike dhe aktuale politike? Po tani ne presim pikërisht, unë flas nga pozitat e historianit, ne presim pikërisht që nga qeveria të na japë drita jeshile, ndërkaq ne historianët të bëjmë punën tonë. Faleminderit shumë për punën. Faleminderit. Kjo pra të nderuar shikues ishte biseda me kryetarin e Këshillit Organizativ, profesor doktor Sabit Sylën. Rikujtojmë edhe një herë se organizimi i sotëm i shënimit të 140 vitorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit është bërë nga Institutet të Historisë të Prishtinës, Tiranës dhe Shkupit, siç po mund të shihni nga ky ambient ka shumë vende të rezervuara për ministra të qeverisë së Kosovës, për deputet të kuvendit të Kosovës, të cilët, siç thash edhe më herët, janë të thirrur pikërisht për të qenë pjesë edhe e seancës solemne e cila do të mbahet këtu në hapësirat e kompleksit të lidhjes shqiptare të Prizrenit, këtu në qytetin e Prizrenit. Interesimi për të përcjellur këtë ngjarje natyrisht që është bukur i madh. Aktualisht nëse kameramani mund të fokusohet në objektin e lidhjes shqiptare të Prizrenit në pjesën tjetër, përkatësisht për të parë në këtë objekt është kryeministri i qeverisë, ministrët dhe mysafirët të tjerë
të cilët janë duke vizituar objekt në lidhje së Prizrenit dhe duke parë gjithçka që është brenda këtij objekti historik i cili natyrisht shënon një kohë shumë të rëndësishme të takimeve shumë me rëndësi që janë mbajtur për shqiptarët. Të nderuar shikues të programit të mëngjesit të Radio Televizionit të Kosovës, do të jemi në vazhdimsi gjatë tërë ditës për të parë gjitha aktivitetet që do të jenë në kuadër të shënimit të 140 vitorit të informacionet e detajuara shikuar se është mysafir i radhës të cilin ka marrë është Jahja Lluka, i cili po është pjesë e këshillit organizativ, vjen nga qeveria e Kosovës, me të do të flasim për atë se si do të mund të sotme. Zoti Lluka, keni bukur herë ditën sot, jeni ardhur në Prizren që në përtheshme të mëngjesit, si po puna është rregull për të filluar aktivitetet e tjera posa asaj që ndodhin. Në Prizren jemi qenë muj çdo ditë. Kemi fillu me gur themelin për 3 liderët e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Vazhdojmë me vizitën e 2 ekspozitave që janë në galerinë e lidhjes shqiptare të Prizrenit. Është një ekspozit e 2 bankave shqiptare të Kosovës dhe Shqipërisë dhe ekspozita e bucetave të konkursit marrëkombëtar për shtatorën. Në 10 ora fillon seanca solemne e Kuvendit të Kosovës, në orën 11 është akademia. Në 12 orë është një pres konferencë në Hotel Tharanda, ndërsa pas dite në ora 13 fillon konferenca ndërkombëtare në shtëpitë bardhë në sallën e Kuvendit Komunal, ku marrin pjesë 34 ligjërues dhe në ora 13 fillon ekspozita me piktura nga konkursi marrëkombëtar. Ne dje kemi pas turnirin mundje, për sot ka qenë planifikuar finalja, mirë po e kemi anulluar për shkak ditës së zi, dhe në mramje ka qenë planifikuar një koncert solemn i ansamblit kombëtar Shota, po për shkak të ditës së zis është anulluar dhe ne i shprehim ngushëllime familjes së Fadil Vokrit. Jeta është kësi, soje. Lluka, faleminderit për kohën. Faleminderit juve edhe RTK-s. Faleminderit shumë. Po. Ishte Jahja Lluka nga qeveria e Kosovës, natyrisht pjesë e këshillit organizativ dhe na njohu në tërësi me aktivitetet që do të mbahen sot, një ditë mjaft e ngjeshur edhe me aktiviteteve që ka ndodhur do të jetë natyrisht për shënuar 140 vjetor këtu në kompleksin e lidhjes deputet të Kuvendit të Kosovës nga partitë e pozitës dhe opozitës, të cilët do të jenë edhe pjesë e seancës solemne të Kuvendit të Kosovës që do të mbahet në kuadër të 140 vjetorit të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Ju kalojmë linjën në studio, nëse keni gjë tjetër. Ne do të jemi sërish. Artan, faleminderit shumë për këtë paraqitje, edhe për shkak të disa pengesave të vogla, shqetësimeve të vogla teknike, nuk përzasim më tepër, po besoj i kuptuam mjaftueshëm gjitha detajet edhe nga organizimi edhe nga aktivitetet që do të shënohen sot në Prizren. Faleminderit shumë për këtë paraqitje, Artan.